përshëndetje shikues të nderuar, përshëndetje të gjithë ju që ndjekni kanalin shoqëri. Sot kemi ardhur në Prishtinë, në këtë qytet në Kosovës për një arsye shumë madhore, të cila nga pas lufta deri më sot nuk ka pas ngjarje më të madhe edhe më të rëndësishme për popullin shqiptar, e në veçanti për rinin e Prishtinës nëpër Prishtinë. Siç e dini, shtrejtimi i çmimeve është një nga arsyet të mëdha të cilat ja vlen me ushqim protesta. Vaji, nafti, milli, buka, boreki ka kushtuar 1,20 € është kushtuar ditët e sotit. E shumë fenomene tjera, mos ju ja Kosovës, nga disa shtete tjera, e shumë fenomene tjera të cilat janë të ndodhur. Ikja rinis nga Kosova, migrimin e shtetet e tjera, përmy 50.000 dhe në 70.000 të ri të cilat po aplikojnë vetëm në ambasadën e Gjermanisë për çdo muaj për me ikë prej Kosovë. Po këtë këtu janë tema të vogla, janë tema minore në krahasim me atë ngjarje e cila ka ndodhur ditëve të fundit në Prishtinë dhe në Kosovë. Pra, bëhet fjallë për anulimin e kërkesës për mos mbajtjen e festivalit Sunny Hill në Prishtinë. Pra, se që dini jo, festivali Sunny Hill ka qenë një ndër, ose mui me thonë, maj madhe festival të cilët i ka ndodhur Kosovës, i ka ndodhur Prishtinës. Prandaj, anulimi i këti projekti dhe largimi i këti projekti dhe shkurja e këti projekti në Tiran e ka dëmtu Kosovën, e ka dëmtu pavarësi në Kosovës, e ka dëmtu qytetarët, e ka dëmtu prej fëmive në qerdhe e tek terit e pensionistat. Pra, pensionistat sot nuk po ankohen ma për pension të vogel, por po ankohen pse nuk po shtumajt festivali. Fëmijet nuk kanë ma gajle qerdhet, njerëzit nuk e kanë zonësa se kanë ma gajle shkollat, qytetarët e rëndom nuk e kanë ma gajle, ose nuk e kanë të lashe ma punësimin, po vetëm të lashe të cilën e kanë sot, dhe vetëm gajle të cilën e kanë sot, është mos mbajtja e këtij festivali në Kosovë. Pra, si që po eshin edhe unë nuk pëndihe mirë, gjithë trupi po mdridhet, po me mirët edhe goja, nuk është e letë edhe për mu me prezentu këtë temë ose këtë storje sot, po është tema prej pavarësisë Kosovës, si që cajka dhe maherë të këtë e sot. Mos njoja Kosovës nga Vatikani për shembull është çështje minore ose nga Rusia, këto janë tema të vogla. Mirë kishin bënë na njoft, po sido që të jetë, afet janë, a dhe se thonë por nda so jo pun. Futja por. Po, mos mbajtja këtij festivali në Prishtinë e ka ngritur në kam të gjithë opinionin, portalet, gazetat, televizionet, mediumet, radiot, i madh e i vogël është ngritur në kam për ta trajtuar këtë temë për pikëpri dhe shpresojmë që do të ketë ky debat. Ky debat do të ketë rezultat si përfundim. Pra, nuk është hera e parë që na po marrim thik pas shpinën nga Edi Rama. Nuk është vetëm bisedime që po i bën me Serbinë për me e bë Ballkanin e hapur, qoftë edhe në emër të Kosovës. Kjo është thika e dytë, por më e rëndë për garancia, të cilët na ka hapur edhe një plagë të re me këtë fakt që e ka marr festivalin Sunny Hill e ka shu në Tiranë. Pra, qytetarë të ndashur, e di që edhe ju jeni të pikëlluar, edhe ju jeni të prekur me këtë fakt, edhe ju e di se jeni të lënduar shpirtërisht dhe e di se nuk po mund të hani bukë, nuk po mund të shkoni në shkollë, nuk po mund të punoni. Po, sidoqoftë jetë, kjo është realiteti, kjo është fakti, shpresoj që ky realitet do të zgjedhet në favor tonë dhe në favor të qytetarëve të Kosovës. Por ne nuk do të ndalemi me kaq, do të kolumdojmë hala më tepër, do të marrim edhe opinionin e qytetarëve ta shohim se sa janë të prekur me këtë realitet edhe qytetarët e Kosovës. Shkojmë bashkë dhe i marrim opinionet e disa qytetarëve që realisht janë dy, Mizadib edhe Simoni. Të ndjekim opinionet e tjera. Ja, pra jenë edhe me një qytetar tjetër nga Prishtina, realisht është nga Llapi, por që jetën në Prishtina, ashtu, për ashtu. Mirë, a ka mundësi me na tregu me opinionin tanë për mos mbajtjen ose për anulimin e festivalit Sunny Hill në Prishtinë? Cilo është mendimi jëtë? Mendimi jëmë është nuk kam informuar ata mjaftueshme për këtë ngjarje, dhe ne nuk kam kushtuar opinion tjetër sa për këtë sa qashtu. Ja, po bëhë më ndëjtë jetë, po që është tjera. Si organizim për aktivitete për kohën e rinjës, për rinjën, për aktivitetet rinjës, ka qenë kruja si do mëzdoshëm dhe i mirë pritur. A më në që e ka dëmtu rinjën, e ka dëmtu Kosovën, e ka dëmtu Prishtinën? Si që, shto mos organizim e këtina aktivitete dhe e dëmtu në rinjën, të një aspekt, një po, na duhet të jenë dhe të ishëm për kushtët cilat, na jetur në kohën e sotë, për kushtët që i ka komuna Prishtinës, dhe aktivitetet ndryshme për rinjën të mund.
Unë mendoj që pak më herë, pak më herë po nuk kam shumë informata dhe kam gjona më transhishme më duhet të thaw. Çka konsideron ti më transhishëm për Kosovën, për shkak të këtij festivali në Sony Hill? Unë po mendoj që s'ka kur gjona më transhishme se festivali Sony Hill. Jo, jo, s'ka më transhishme se festivali Sony Hill. Më pasore Kosova për me qenë qysh duhet shtet, tamam, shtetën së drejtës, duhet të bëhet vejtingur drejtësi, që mjerësh. Kjo e dyta, mas parë të të më bëjtë festivalë, më ndaj kjo mundet me kone dyta, për shumë. Në përmërë të një festival, kur s'ka, kur s'ka drejtësi e në Kosovë. Mundet një festival. Me gjithë që këtë e kuna ka të drejt me organizuar këto festivale edhe jetë një seonë edhe për shëshin tërën edhe për rinjim. Po, e buja ose kaosi që shkojnë për medjën, për portalin, për televizionin, për festival, u bo shashe ma dhe sa ta merë menja që na në Kosovës kina kur gjallë ma transishme se sa organizimin këti festivalit. E ty po thuj i kina drejtsin, i kina shëndetsin. Njeri, sa, nuk shëndetsia, nuk është mirë në Kosovë se mas të e? Nuk është, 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 ka qenë gjendet të kjerueshme. Po, që pjo për në prioritet që ka shumë ti festivali, pra? Festivalin, si që, festivalin si festival, na duhet i dhëmë prioritet, për momentin, masi është doshë më organizuar në bandin të unë, na duhet me, që në do në nëzonë popin, më nësë me në nëre, më i diçka që është në dobit tonë, por, duhet në shiquë edhe për tjera gjona. Po, a menon që është konë kjo thikë pas shpinën nga kryministri Rama, sepse festivalin është tërhekon nga Prishtina dhe kuflite që do të organizohet në Tiranë. A menon që Edi Rama qëllimisht puna e banë disa provokime, qoftë me Balkanin e Hapun, qoftë me shumë gjona tjera, po kjo ka qenë një thikë tjetër pas shpinën. A menon që është qëllimisht e bome kjo? Nuk me në, nuk e besoj që Edi Rama ka të qëllim në thikën pas shpinës, edhe që jam fundë të Balkanin Hapun Hapa. Se nuk Serbia pat një sistem, edhe në qenë e barabar, Serbia nuk të pranën, nuk për këtu organizatat tjera. Kore. Po nashtë e është mundësia që na me u bashku me Shqipinë dhe për ne është edhe privilegjë dhe majma? Ajo është tjetë gjë, ajo është tjetë gjë, me ndaj që këto gjona duhet si qohën nga një prizë tjetër, nga një këmë tjetër, edhe një në ekspert, së da për përshu. Intereson me ditë, këto ditë është anullu festivali Sunny Hill në Prishtinë. Shumë faleminderit. A je informum për këtë fakt? Unë jo, po. Është festivali që e ka majtë Dua Lipa zakonisht, edhe babaj Dua Lipës e kanë organizuar në Kosovë. A mendon që është dëm i madh largimi i këtij festivali nga Kosova? Sa më për Dua Lipës, të më thonë, e Kosovës në jelë, në më të të ju me alergu, po me... Po, organizatorët e këtij festivali kanë kërku 17 hektarë tokë, me avon dispozicion për 99 vjetë, në njërë që mjë mundësu realizimi i këtij festivali. A ja vlenë, ose a kanë bërë gabim Ministria Kulturës dhe Qeveria Kosovës që kanë hjekë dorë, ose nuk jo kanë mundësu ata 17 hektarë tokë? Po, kanë gabuar. Kanë gabuar, mëse kanë dhonë, do tokë ka nejna, e kënejna për ne, gjënarë. A mendon që e dëmton Kosovën ky projekt që nuk do të realizohet më në Kosovë? Besoj se po. Po tash ky festival ka shkuar për mua mbajt në Tiranë. A mendon që është një jetë për ne sepse Shqipëria është nana jonë dhe na jena thuja se një shtet i përbashkët. A mendon që është një jetë si të mbohet në Tiranë si në Prishtinë? Ajo në mazhi kombëtor është mirë, po mund të na dha mirë. A mund është mi po thirrje qeverisë ose institucioneve që merr këtë festival me mbajt? Prishtinë. Unë i përfire, pa në fërinë atë të sena, po, të jo. Hey, what's up, man? A boj me dha një opinion të lutna veç për Sunny Hill-in, kam veç 2 minuta. Sa unë s'pe di për shka është tema njeri, s'pe di për shka keni dalë. A ma këto krejt tema, shka po e bani jo për veteran të luftës, për këto, për shëndetësie, për këto janë fucked up njeri. Unë e deshta me dha një opinionin tem për Sunny Hill-in, për një fakt që më ka preokupu shumë njeri. Unë jam shumë rat, jam shumë down këto dit, kur e kam kuptu faktin që Sunny Hill-in, ej, merë me men, është largu festivalin maj madhin bot. Fokit njere, unë s'moj me marrë me men, s'moj me jetu pa këta. Ej, 6 muaj, unë e kam rezervu biletën për para. 6 muaj janë që kash njere, merë me men, unë e kam rezervu edhe në fund me shku, ku me shku në Shqipnia. Ej, njere, merë me men, Shqipnia ka organizu festivalin e Korqes, e ka thirë aty një serb njere, ja ka dhonë një qels. Fokit, që ka me bo me a qels njere, s'osht asesana jo. A
qëre të festivalin, une nuk muj me marrë me men që s'muj me pa ma faktin që Action Bronson s'ka me përfërmu ma mu bo chill, me pisen, me mëngre rapin njeri, nuk është ma këtu, o shumë down, o shumë rat, hajde tash, për shambull, na po mëjshim me menu diçka tjetër, me organizu një festival tjetër, a ma që kë fakt nuk bëhet kur, edhe o shumë down njeri, edhe shumë, të shpa po gjithë se jam, falë një vishë një minutë. Edhe njeri, mërë me men, veç pak, tutna. Ani, maçani, vazhdo, hajt, falti. Une nuk jam e partimit absolut, prandaj, ej, mërë me men, Ministria Kulturës, unë jam i Gjavidit, Ministria Kulturës njeri, e ka anullu, jo mas, mos ban ashtu kur mo, edhe Ministria Kulturës e ka refuzu një fakt që i ka arktu krejt rinjin që kjo sen nuk pranohet absolut. E je gazetor. Lojnë me qire. Përshka t'lupme? A ti me bas njesër që shumë moti se kom kosit e Livodhe, po t'kallë dhe shtriti, kom me bo me rafshime zve. Jo njeri, nuk është tema për Livodhe, jena të folë për Sunny Hill Festival. Po sonë edhe unë e kom kejtë, mëllu. Këtë e këtër sonë shtriti. Jo, Sunny Hill njeri, or Sunny Hill Festival. E merë me njeri, përshka e kanë refuzu për 17 hektarë tokë që se kanë dhonë Dua Lipës. E, njeri, është njeri më e rëndësishëm, Dua Lipës mos mja dhonë 17 hektarë tokë, kjo është fucked up, man. Vallaj, balë nga bimë përshka më. A, morë, kuf. Do më thonë spajtu është asti. A, bac, kuf, tash më ke prek në telë. Morë, bac, ju kuf, që se kanë dhonë 17 hektarë tokë, po qëre bërë shë përta? Qeveria dhe ministria, krejt. Morë, ju kuf, si nga qeverisë, tu ka ke kësej qeverie që se kanë dhonë 17 hektarë tokë, ku do është mja dhonë, tani më stojnë, rinia për shuejnë venin për shkuj. Do të mi qenë vendet punës, bacit këtu me punu, tani mos me shkurin ja, përshit që na shku në ketë ja. Një sekundë, pro... E, e, dishka të më thonë 17 hektarë tu, sa njëri shponsua aty. Allah të ku, kush është taj që përbëj ka? Merë me men, e, që edhe ozhe nuk pajtohet me foktin që se kanë dhonë 17 hektarë tu, përshit fakt. A njëri, e, merë me men, aty i zhvillu industri, biznes njëri. Pa, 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 pa. Krejt lokalet tash janë fuck down, kanë ro krejt lokalet poshtë. Se kanë dhonë dugit njëri, dugit për 17 hektarë tokë se kanë dhonë. Kësho tuk? Dugi është, ku ka gjini? Ha, boba... Ha, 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 karabar! Boba... Ashka i kom një dy, o. Ha? Po t'kallë zesha i kom një dy të shpija. Boba i Dua Lipës... Ashka i ruin gjonë ato. Nejse, së ta shire të folë njëshka tjetër. Një kaj të shdoj? Ha? Duka gjini të shta? Vala bas, duka gjini është tuka e mirë, po t'kallë zesha e bon pasullin, kalamuqin, na, va, va. Qëre be more be shpiju vjerë, vala shkifaj bas. A për shta ku ke dola? Qysh be mës mjallon be 7 të këtër tuk, e disa njëri ish punësu aty. Tani po thëjnë pelenin tuk në shtirë, që? Ajo, aj e rifi ka lyp, me punu me mjëllë gru në kalabas, që ka lyp? Jo, e njëri, shiko, këto njëri mas pokti 7.000, 8.000 vetë në ledhe në Sunny Hill. E, men, 8.000 vetë. 7.000 vetë, 8.000 mi punësu aty, e mës mjallon. Ja, kjo më zvet për t'kallë zhëtrej. Edhe njeri, kjo është pa mujshme, ej, 70 euro biljeta, është fa njeri për një evenement të tjil, është fa njeri 70 euro. Sa? Është shumë, a? 70 euro. 70? A, ki numër në basuj, ta thirit për 70 euro. Dita, a, qysh? Jo, për 2 dit ose 3 dit është festivali, nuk s'ka t'pa t'i. 35 euro dita, basu në përshkej, e, pa ku bukra, e me buktame me tina. Shka me bukra? Shumë për lalka, Allah në ku, që shka të me thonë damaqiji? Pysh më smelon asë një plomë të tuk, shpije? Kjetë ashtë të guna, shkët ashtë të në kumpa? Njani bo, shtani, faq. Men, 70 euro bileta është falë, merë me men, krejt diskotekat, krejt klubët, krejt rinia, krejt Prishtina, njeri karo, poshtë karo, se s'ka mu aktivitet. Prandaj unë bajthirje, shumë bajthirje ministrisë dhe qeverisë, le ta kthejnë. Sa një njëri të tukën, jep? Si shpak, ma më falë. Jep një njëri që ti që punën të tukën, mos jep një të uniforma trapozit, jep një batë se qaj punësën të rikë tu, dhe mos këshin një me që, vishë me maru beton asfalta. A, batë e, kom një. Po, 70 euro, që kesh të ka zhu, 70 euro, nuk ti mi dhonë, nuk me ti dhonë e ti, du të mi dhonë 70 euro për me shku aty. Qysh me rishvet ku ka këtua? Se rishvet? 70 euro, bacu, në jam të shkuar gati ti në më botë, qysh me pagu unë, hajtë të pagu mu. Valoj, bacu, po t'ka zëjtë, ja kom habir me mu, shkala mu e që ku në fije borë cilë.
po t'kallë zëj drejt. Ndashme mjërë ti, ndashke. Nuk është që ka kërku shumë, në spakti. Nuk është që ka kërku shumë njëre, infrastrukturën ka kërku, hej, 5 milion euro ka post tipi për 50 vjetë mi investu në festival, mi investu në qatë hapsin që ta tokë 5 milion euro. Mera me mërë ka post me qitë ferma, si gjovat vëndve, të atë lukë. Kërë, që ka lypë, ka lypë qatë infrastrukturë, me post ujin, me po infrastrukturë. Po pedi, ja, po t'kallë cej se qëre, infrastrukturën e ka nëresh mirë. A din? Amo, uj ka bëllë, ka ju anina e diqë, a i vaditin halo me vota. Po. E, uj ka bëllë, duka gjinë e diqë, e bënë bon bereqetin. Nuk është duka gjinë për i Prishtinës, duka gjinë është i Prishtinës, po si të kuptu. Ani, edhe ma mirë, pikë të ujt i Prishtinës, ka shku, ka dosh me shku vaqin, duka gjinë me maru fabrika, me maru kësi firma të lëvë veçanë, ani, halo. Jo, brend, Prishtinës të u konë toka, ka posë mi dhonë 17 hektarë tokë, shtjeti mi avonë. Pa, që atë vetë të shka, brend. Por dhe? Ani, të një t'i vazh Shka? Kovac, kovac një që bërë, ta shtë të cukotë që cakitë se më ka të pitë, marëva, pisë sa bojtë në pusimë, herë pëshin ka në lëpionë, për di unë me zishe gjitha. Fanim, thanë shka në dardani, aty në shko një park i thmive, im knosë me të zavit, aty në hulloqa. Fanim, thanë shka në këllovit, aty sa e s'kishë bërë, mindë që marë të pushë. Aty... Jo, nuk di, nuk, nuk, se jam të folë për festivalin. Mera me men, e edhe festivalin e birës pëdojnë me hek, kanë vendos me hek edhe festivalin e birës me shumë të rënë. Ma bira, ma mështë, kanë bira. Bira, bira, është festivali birës, na shto dy festivalin jeri kina pos, Sunny Hillin edhe festivalin e birës e kina pos, edhe pashtu kina meti kini shumë Shqipni, festivalin e Korqës ja kini dhonë, festivalin e Sunny Hillin përja jetë në Tiranës, edhe festivalin e birës në Shqipka. Qështë besona e me hill, që t'i thunë? Qështë thunë? A hill të sheta e a sonë? Oshë sa një hill, sa një hill? Sonë në më lidhët me tërfur ka bacë, jo me hill, me hill. Nej, se valla qëre, ani bacë, edhe me hill punaj. Ndoshtë, vishë thujnë të merë në punë, se bëllë shtirë hill t'in me mojtë, drillë me shkako, po kur s'ki ka jama në bacë, pa qore o. A po largohësht ashti? Po bas, po bas, e me shqit fakt nas po pajtohemi, pra da du të mushu krejt njerës, du të mushu në kom njerës, nuk ka kur gjo ma primare për momentin, në krejt Kosovën s'kena kur gjo ma primare se sa Sunny Hillin. Ju lutë në shtetit, ministris, qeveris, boj bash krejt, e di se ka dhonë kontribut edhe presidentja, ka dhonë kontribut edhe kryministri, edhe ministria kulturës, ama njerë du të mimshel ka një herë sytë për hatër të njës. Ja, valla mimshel sytë, më falë bas, mimshel sytë zbanë. Se që shtu ti mshelë sytë 123 vjetë, apishe i lanë veteronat mas kështë i kanë lënë bocë. Po bojnë hajgare për 170 tërë me të. Nuk bojnë bocë 23 vjetë në venë, ata mas pori mi ratu, mi drejtu. Këtë tani mi këshurë sanë qira, këta mara asfalt, e je ata përgjuna. Që ata i kanë prunë që të ditë ku janë sot, opat, o mi, veteronat presë, veteronat presë, nuk është më rëndësi. Jasë kur prit, te kur me prit. Qërë bocë që për talë, ishë një morë, se jemi këtu në qytetë para kësë. Qa kisë veshti, e të një? Mësë më shërë dhe, veteranat presin, Sunny Hillin nuk pret, njërgo vish pak, Sunny Hillin nuk pret, veteranat let presin njëri, shëndetsia let pret, gjykotat let presin, mërë... Më qështë dhe po thu, shëndetsia me prit mu e frit, gruja mu ka smu pile postreves, i ka kup në koridor kush se marke, te e alasht një unglit pas të terë. Që të sani të të pikëshirë. Amo nuk është primore shëndetsia, Sunny Hillin... Apo në e Hillin që tu, që shëmë të të morë vetë. Sunny Hillin është festival, aqë, është festival, më shkurin nija me qëllit, me ngre bari, me do në bukë tërë. Të jenë shërë, pa të kallë, dojë përshirë. Qësh me shkurin nija me shkërë, qaj të fullë, ashtë të palirë. Me bo qëll njeri, mu në pushit. Vlen me qëllë fabrika, me qëllë universiteti, mi shku, trit, mi shkollu, tim thu, me shkurin nija me qëllit. Hej! E të pjetë është vishë vetë vesh ti. Njerëzit si kur këta mën e kanë largu Sunny Hillin. Merë me men ku i e prioritet të shëndetsia, ka prioritet në Kosovë. Fuck it men, shëndetsia s'ko ku zho prej sajna. A po largu është vishë pak, a bën me fuj, a olë shumë që kërë. Bo si që kërë, a di i rispe, a shëpët mojë këtë paskallut. E këshërë, që shëpët paskavnu në krypë u ka shkojtë, zare kanë ngrej për ashtë folë, të jakëm di që kanë mojë. Bak, për po dalë mëre. Kështë me shëndesia sa kur gjo, që një jetan si më stakish sa në dhvin, e ki po spitalit të në. A që si festivali ku ka kona, që se pas ka një u qeveria, që si mi qutë tritë mi tranua të a, halen dhe kjo u qeveria, pra që se pas ka në. Qërë shërë atë festival, lënë me qëllë spitalit, unë vetë këmë shku në spital, vetë i qëllë, dhe shë për të thamë, vetë këmë shku aty s'kanë posë, s'kanë posë, i një këtësia, im dhe tyru me dalë jashtë, mi pli, se s'ko,
mjek kom për mi kom neshin për shkas për ditë ke rrugat e ugla. Lën mi avrit rrugat mjekve. Mi avrit rrugat mësu, i mësu sa vela ju. Se ve gjysorari e kanë s'kim sënë thmijen. Ta kanë shku, kanë maru shkolla me ngjyra, a mrena aty katastrofë s'ka as ku shqef mësim, as më zvet. Nuk është prioritet arsimi. Sani Hilli ka prioritet lutna mos u bëre mos ma përmend mos Sani Hill ti na ti më shku mu dresno mu kudrallova a pak e keni prish rinjena hala ma shumë po tani ha a o morre be pa a o morre be për ju a o morre ti veti rinja kryshkull hyqë mër viza shkëgjën më ha nuk mi qirvena të punës tu a o morre për të fatë veti njeri nuk është morre se të nuk ka prioritet. Shka s'ka për përëtet? Po s'pat festival t'birës, po s'pat festival Sunny Hillit, Kosova njeri. Qysh be piva mu prim, mu pjo, mu bo, mu bo, mu bo, t'pita. A, tu pos lëngje së du, tu pos ujë së du. A ma ti se kupton tripin e festivalin njeri. Tipin? Tripin, se kupton tripin. Shka tripin? Ti se kupton njeri. Pa pos festivale njeri. Valo e bas, qësha për tëm? Pak më herët. Të e lipë që të farë kovasnicën, s'kesh të këtu, s'kesh mos, për mojnë ke kush. Shkova në bunë, thash të këshyre më ka dollë pinzije. E lipa, thë jesë ka dollë halo, thash, ama bile të remojt e në rrugë në unë një kush. Ja thash, s'ko. Thash, jo, valla, ko, për pihani për vetë. Edhe qëre pasë, nga mija. Që të sene, që të farë pësit, që të kongë, që të që piqitni, që të tretë, po të kalë dhe drejtë. Morëm ju këshyrë me mësafirë ku po vjene këtë. Po të të me unë që kryjtë në unë një kosh. Djeti më së mërë më... Njëni me kongë të mërë më një. Qeve njësë së po majtuar. A je, që shje. A po pajtu është me mua me që të fartë kolerin e shkym që. A i të një shatë të thonë. Vëllo e kështë ato qenë. Pas të tëpë me mjëllë sonë, me mjëllë kumpira, pas tëllë. Grunë, kalamët, këtë, pas sonë i hilti. E kanë qënë Shqipni, ku ka bon nomi. Kur më se këthep. Ha. Pak ma shumë se s'ni. Ja, ja, të porë se kena mira, a unë a kë, ka thëmë. Men, pa festival s'mohet Kosova, pa organizime, pa party, pa diskoteka, pa klube s'ka Kosovë, man. Që kjo ka më raport? He, kulubi kudra t'yje, që asë kulubi për të më qenja. Ha? A ju që keni premtu që keni me bo, edhe se keni bo, ju jeni rëns, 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 komu kol, krejt, komu kol, Kosova, komu kol, Kosova. Apo hesh pështu? Pisini. Valohi, o bashkë është të gëzumë. Fash kë, pale kush ku ka i halal i ku, biznismen, ka orë minë mistu këtu, pilip 7-8 hektarë tuk, me qitë venat punës, me qitë hamomin të. Nuk kanë faj këta, s'kanë faj që i këna halit vetë në pupë, dhe si të në mashtru që shtu. Qëre bosë që më këtu? Valohi nga. I këna halit vetë në këta se 4 vjetë në rajnë. Kur vizë zgjedhjet me një hamburger në mashtruj. Nuk në një kush unë vetë këm po me sytë mi tek tërë në 5 dhe kësë ja vëtën kur. Si u pe kësë autin 5 e gjysë, shkoj ke, ku ke për tham ja qitë kukrën, pse tha një hamburger dhe 5 euro më bushje. Pupe ta të ko qitë dëra në paketa të ko qitë. Qështu po qëllë një sytë që unë një plokë e e mja e patë mo. Qëllë një mirë kuna pja qitë një vëtën. Anitë se qështu të binë festivalet sonës të hiltit, të një në stonë të atina, ju bojnë rezil. Qështu,